nga historike ku finit. Cële është konkluzioni ju për ato që ka ndodhin banjë? Ska akuzat, tani, në akuzat, dyshime? Ju ke di sa, unë kam bo një analizë... Po, pak shkurt se kena shumë tema me folës. Unë kam bo një analizë të shpejt, dikun të nën faqesh. Po. Që e kom redektu, pas taj në bazë të kristalizimit në informacioneve... Po, e unë e pëtëm për një minut ma spiku të edhe kom kristalizu. Dhe kom arë në konkluzionin, duke pas për asysh, sa trupa kanë depërtu, me çfarë automjete dhe sa automjete, në çfarë distancë kanë lëviz, në çfarë distancë nga pika zyrtare kalimit kufitor, që kjo ka qenë pikë e braktisur, dhe dislokimi i tyre e të tjera, kam marrë në përfundimin se nëse vigjilenca qeverisë ka dështu, nëse vigjilenca policisë ka dështu, nëse vigjilenca inteligjencit ka dështu, e këfojt ka guxu me dështu. Këtu s'guxon me dështu. Nena lejohet, kushtimisht, po thome, edhe me dështu, por NATO-s nuk i lejohet me dështu, sepse ka mandat të Këshillit të Sigurimit të Kombit Bashkuar këtë mision. Se tani ju e pa se kancelari Shulci bani thirë, du t'jeni në kufi dhe të reagoni adekvat me situatën. Pra, nuk ka qenë në kufi dhe nuk ka në reaguat adekvat me situatën. Dhe fakti se ka të kënë dëpërtu gjithë kjoj kontingent, armatimi, pajisesh e tjera për personeli, mua më ka bëmë e dëshu se është skenar. Faktuar tjera më shtetës, asë një reagim nga komandant të këfurit. Në tete dishka del këshiltari për dialog i kryeministit dhe thotë, ka pengje, në momentin që ka pengje në anën armikut, kushtimisht po e quaj, ti nuk guxon me shti. Mundet me pa ardha i retoqiqi me se në Prishtinë me negociuaj, me ullë tavolin, dhe ti nuk guxon, asë mjë arrestu këto, asë me shti andej. Sepse e vishë të gjithë në televizion, të avret pengu, një dini që shkon kjo punë. Tjetër, në orën 10 e i qere ka dalë kryeministri me zëvendës drejtuar dhe kanë thënë, grup terrorist, aksion terrorist. Asë një reagim i NATO-s, se liksa tje, Stoltenbergut. Në dy del zëvendës i fuqishë që të presidenti ka konferencë për shtypë në 20 në mramje. Kur ti mdi dhe gjitha këtu, del skenoni dhe dy, cilësimi grup terrorist, dhe aksion terrorist, është amnistimi drejt për drejt. Ashtë akuzë e ronë. I Vučićit edhe i Serbisë. Çfarë cunë ka qenë atëherë në si u terrorist? Po flasë për adu i si bënë njerë i Serbisë. Dhe elementet tjerë penalizus që besoj gjatë do të kërkuat një jetim dërkomtar, janë, si u bëtë që u liruan, se dëllën disa ushtarak, po thoni, janë liru, ka ofë koridori, po përmësi ka pasë dikush për këtë një djemë, se tatë, betë kanë kalu për dhurë të mija, si liron, si disa ushtarak profesionist, dëllën dhe thanë, u neutralizun, sështë të vërtit, ku du të bëjmë kujdes në temër profesional ushtarak, neutralizim ju bë krahasimit që ja bërë i zotin Soroj, këti grupi me grupin Kumanov, duke i cilësut njajt, e neutralizim ka qeni grupit Kumanovs, o janë vra, o janë arrestu, kjo neutralizim, kurse këtu nuk ndodhi neutralizim. Kush negociaj? U negociua dhe u leju largimi tyre i qetë në kanë në distancen që ishte 15 km. Po thuj që është negociu lirimi tyre? Po si arritën me dalë prana? Po ishte distanca, po amet janë me drona, zotë i Berisha, është ka dhuz që është një distancë, është nalëtësia, është larkësia, snajperët e 15 km. Kam qenë vetë në gjarës. Snajperët për vrasjen distancë e kapin edhe 7 km. Edhe mitraleus të rëndë, edhe tjera tjera. So, ka qenë distanca, ku është bëgë, ka qa pilja të rëzotë i Berisha? Unë kam qenë, dhe ka qenë e mund të eliminuën të gjithë objektivat që i kanë pasë në në rrëthim. Kërë thoni e mund shme qka e krasoni, si ushtarak, si njën me përvojnë e mund shme të eliminohen nga një sitë tona. Nga më në vrasin disons, me snajpirk, edhe me... Në gjitha format. Edhe me depërtim brendit tyre, edhe me vrasin nga distonca, edhe nga pozicionet dominante, sepse kanë qenë të rrëthur. A ka një distonca, së është distonca mes vendosis e policisë Kosovës edhe grupit kriminal? Nga, distonca është direkte, kur tëmë direkte, unë e marë distoncen sa që të arma a gjatë. Kur është efektive në vrasë gjithë, a i fishej kur shkën në 3.000 metra. Për vrasën efektive a rënë e realegjën në 400 për shambull, por kur është grup, është shkën edhe në 800. Por kur janë snajper, ta është direktor nuk janë snajper, ti është Jugoslavisë, se shkojnë 1200 efektiv, 1800 në grup. Kurse kuj ka qenë snajper 12.5 dhe vret në 7 km. Pra, i logarit, ti kesh 2-3 snajper, qka ka mujtë mu bo. I lojmë të elemente. E rëndësishmë është... Dyshoni që ka pasë negocim për lirim, zotë i Berisha? Plëtsisht. Dyshoni betëm bifotet në teren, apo kine informata shtesë? Unë e flasë gjithmonë nga vlerësimi ushtarak profesional i situatës në teren. Por për këtu është të thëmë jam mësë i bindur. Dhe ka qenë veç skenar. Sepse, ju e dini kërë u boni së të gjashtë mahe, kur të rënditi i Vučićit nga Wagner e levizit e veta.
dhe Barti zjarrin në veri. Ne ishim në një proces kur duheshin marrë vendime, kur ishin acaru raportet me... Pra, në çdo moment kritik, kur është dashur marrë vendim politik, pra, se shifet, tashti asociacioni si tila, si është tema ma nxehtë tani. Kimun arsë temi vesatë, jo? Dhe, po, po në, ajo që tani po kërkon me u po efektet praktike, po i detyron mu ledzu, se tashti nuk ke diskutoj ma, a do të bate, ka pranu kriministi, e ta deklarativisht vetë. E ku po del atër të aksionit? Po, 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 po du me dal aty se të dy liderve, që ishin ullur në të katrive aty, më falë, të katrive që kanë qenë të ullur në tavolinën negocimit. As njërin nga të katrit nuk e një pavarësinë i Kosovës. Dhe ju duheshe kjo sepse Bashkimi Evropian ka dështuar në ndërmjetësimin në qështën e Kosovës. E li të ministrin, ministrë kënartë të tjilë, Zoti Berishan? Na, nuk ka dore. Bashkimi Evropian ka dështuar në procesin e në ndërmjetësimit, e ka marrë nga marrëveshja all in one, dhe e ka sjellë në situatën kur flasim për autonomi territoriale dhe mundësi krize eskalimi dhunë. Në aspektin ushtarak, nuk bona pytje, vetëm pytje në cilat në asarove. Ti kjo po thomë, për përfshirja kryeministrin, ministrë kënartë, s'o shëndron, Zoti Berishan. Po jep konkluzion politik. Mirë, po do të shohim, ndërkohë. Veç letë më sharon, si konstatuja që është grup terrorist dhe aksion terrorist. Dhe a rehabiliton me njëherë kjo avuqishin ti mund të ush, armë të ishin Sërbis, trenimet që në bëho brenda Sërbis, e tjera tjera. Mund të ush, e ashtu du të me supozu. Por, ti nuk mundesh me akuzu se grupin terrorist nuk e kontrolon ai. Ate me së kasin grup terrorist, s'ka kasin. Asma tjepër, që ky i ka cilësuar dy grupa tje si terroriste, dhe se Vuqiqi tha, në manim në deklaratën, disa qytetar u rebeluan, qytetar sërbë të Kosovës, u rebeluan. Pra, meri koordinër këtu edhe shef se ka qenë në skenuar. Vuqiqit i duhesh e kjo kriz, ju e dini, edhe prej Miloševićit e kënej. Ata kur kanë kriz në qeverisin e vetë, e nëzisi nacionalizmë dhe shovenizmë dhe shqiptarëve dhe Kosovës. Po. Dhe aj e ngriti atë diagramin e përkrajës për vete. Po, që ka qenë i përshimaj mati Kurti, dhe krejt, me pranimin e asociacionit. Ju e dini se ka qenë 9-30% për kroja. Ha, ka i ka dojnë dyqi për para. Dhe, këthejemi të konvent a divizit vetë vendosit, dy ditë pas ju vërës. Këmë nëllë të konvent, atë të zirë. Afrim... Hoti. Heroj, jo, jo, afrim i Kastrata. Kastrë. Vënjaku, pas ju vërës, pa fije, turpi dhe ndërgjegje. Tha në konventën e vetë, tani e kemë për kroja në bi 55%. Shkojmë mandatin tjetër. Pra, kërë është viktima e pest e ambicjeve ti që mendura që kanë fillu me jo negociata dhe kanë shkuar Ben Gjeladini dhe... Zoti Berisha, kalëzëm nësë sërë grupë terrorist. Po, nësë sërë grupë terrorist, ka është? Qa ka qenë? Nësë ka qenë grupë terrorist i bandës? Kjo për mua, ndëgjë. Në marveshën Kumanovës dhe në rezolutit e qilë dhe sigurimit të kanë të teritë operume dhe t'inkuadru me mbrana sisteme dhe batalione vushtarake të servisë, zotë Berisha. Ju keni luftu drejt për drejt me ta. Tekstualisht të kështu e ka qenë situat tjetër. Po dhe sot është një ditë sistem politik, një ditë akterjen, zotë Berisha. Thot, nuk lejohet as një uniform që sështë kushtetuse dhe si pas marveshës dhe rezolutës që i sigurimit. Pra, në marveshët teknike të Kumanovës, thët, administrata, policia dhe ushtëria largohen nga Kosova, dhe kur zgudzojnë tjenë këtu, s'ku mund të ketë një uniform dy përveç këforit. Ata njerëz kanë qenë pjestarë të përga... Shifë e morë armatimin, veç të asim për armatimin. Terroristet, zakonisht të grupet e vogla, këto përdojnë armë që e në kalashtë, këto të letat, në bazuta. Shku 20 minuta, ato folë për këtë temë. Po du më ndalë të temat të temë. Ju përdojnë me arëgjutë, jo e largë, jo e largë. Jo, po amë përgjigje, nësi jo grupë terrorist s'ka është. Ashtë sulm i drejt për drejt i trupa vushtarake serbe në teritorin e Kosovës. Ashtë cënim integritetit teritorial dhe sovranitetit. Dhe përgjësia par bie bikë forin.